Në një atmosferë miqësore ku ishin të ftuar miq, koleg, drejtues mediash të fuqishme, ambasadori dhe njerëz të botës së spektaklit, është promovuar libri i gazetares Rudina Gjunga. Ajo që binte në sy ishte pjesëmarrja e ministrave të kabinetit Rama dhe kjo lidhej me faktin pasi nga vetë pena e kryeministrit është shkruar parathënia e librit Shkrimtarët e shekullit, 31 intervista në bibliotekën e botës. Nuk ja vlen mjaft shehëm gjëra, më duhet të thënë faleminderit shumë Edi Rama që të shkrove parathënë e libri tim, vërtet faleminderit. Nuk do doja të bezdise duke të reguar për librin. Kush do ta lexoj, ka për ta lexuar. Edhe ja vlen. Dua vetëm të them përsëri faleminderit, faleminderit, faleminderit. Një shfaqje për të mos u humbur e ka vlerësuar kryeministri librin e gazetares, i cili të bën të përshkosh botën pa rend. Por edhe pse nuk ndan të njëjtin mendim me shkrimtaren sa i takon në rëndësisë së promovimit dhe shkrimit të një vepre artistike, kryeministrit nuk i mungoi batuta, e cila lidhe me kontributin e tij në shkrimin e parathënies. Nuk jam dakord fare me Rudinën që thotë kujtoja se puna kishte rëndësi jo promovimi, tani e mora vesh promovimi është më e rëndësishme se puna, se në fakt puna është promovim dhe promovimi është punë. Kështu që nuk janë të ndara nga njëra tjetra dhe si duket unë jam pjesë e punës Arlindës dhe Trudinës. Nëse është kështu, atëherë ndihem mrekullisht mirë i përdorur, por jam i bindur për një gjë që po përdorem për një kauzë shumë të mirë, sepse po përdorem për të quar tek publiku jo një produkt komercial, por një produkt intelektit më të lartë të botës sotme të letrave. Rudina Gjunga sjell në botimin e saj më të ri 31 intervista me emrat më autoritar të letërsisë dhe mendimit bashkohor. Gazetarja ka vendosur të nxjerrë jashtë studios së emisionit shkrimtarët të cilët ajo ka pasur fatin të intervistojë për t'i bërë bashkë në një libër, i cili mban firmën e shtëpisë botuese Dudaj.